normalisht e kërkuar ndihmë se qeveria e Kosovës e din se sa avokat të angazhuar ka Secili, cilat kompani të avokatis janë, edhe pastaj jep ato shumat e veta në proporcion bazuar mbi buxhetin total që e ka për Secilin që shkon atje. Sepse edhe ju mbosh shumë keq përdorime, për shembull është që shpenzohen miliona për këtë ose për atë, që faktikisht nuk është e vërtetë sepse është një buxhet për dikur rreth 20 milionë euro, i cili nuk mbulon veç avokatët, po mbulon edhe udhëtimet edhe shpenzimet e tjera edhe varësisht që është e rregulluar atje. Edhe normalisht qeveria e Kosovës edhe kuvendi i Kosovës e din se për Secilin sa avokat ka, cilët avokati ka, sa kushtojnë ato, kështu që mos pagesa e avokatit që tash po largohet me kompaninë e tij të avokatisë është nuk po e zënë befasi, as qeverin, as kuvendin, as Kosovën, as neve. Mirë po këtu del edhe një problem tjetër që do doja ta theksoja. Neve për një 15 vjet na kanë thënë që komandantët e luftës në pushtet kanë bërë miliardat. Bile më kujtohet Albin Kurti kur thoshte që kur vjedhin me shqiptarët janë pyetje milionat. Se ke kur vjedhin shqiptarët në kombinim me ndërkombëtarët janë pyetje miliarda. E tash po del që personi që ka qëndruar më shumë ti në pushtet nuk i pas ka jo miliardat, pas milionat për të paguar edhe mbrojtjen e ti, procesin më të rëndësishëm të jetës ti, jo veç për atë personalisht, po edhe për dëshmu pastërtinë e luftës. Tani duhet kjo e dyta është më e rëndësishmja, kam përshtypjen. Vetëm desha them këtë, mungesa e ndjeshmërisë, që qeveria e Kosovës se tregon në raport me ata që po gjykohen në Hagë, është për studim. Për te dallime politike, urrejtjeve ndërpersonale, për shkak të kaluamës, mungesa patriotike që i manifeston qeveria aktuale, është krejt e pashpjegueshme, mungesa e dijes se atje ata nuk janë as për raste korruptive, as për vepra ilegale individuale. Atje akuza kryesore është UÇK ndërmarrje për bashkëkriminale, krejt mbrojtja. Është funksion të dëshmimit se UÇK nuk ishte ndërmarrje kriminale për bashkët. Prandaj, apatia totale e institucioneve aktuale në raport me këtë situatë delikate është për Zotën me të befasuar me çudit, përkundër se tashmë jemi mësuar me ta. Nëse mundesh veç pak zërin ta ngritësh se nuk po të. Po, patjetër. Të lutem